Përshëndetje të nderuar shikues, po fillojmë me pjesën e dytë të emisionit Imazhi. Sot do të flasim për monumentet kulturore në Kosovë, për rëndësinë e tyre historike, sa kujdesemi si komunitet për antarësimin e Kosovës në UNESCO dhe detajet të tjera rreth temës. Të ftuar në studio kam zotrica Azim Namanin, doktor në arkeologji dhe trashëgimi. Mirë se erdhët. Dhe po ashtu zotri Sali Shoshin nga OJQ Trashëgimia Kulturore pa kufi. Mirë se erdhët, zotri Shoshin. Nisim me ju, zotri Namani, na tregoni fillimisht për rëndësinë historike që kanë monumentet kulturore në Kosovë. Po, monumentet kulturore në Kosovë kanë rëndësi të jashtëzakonshme për identitetin dhe kulturën e popullit tonë. Do thotë për mes gjurmimit të monumenteve të kulturës, ne dhe gjurmojmë dhe shkruajmë historinë tonë kombëtare, që për fat keq deri tash nuk kemi pas rastin që ne si shoqëri, do thotë si komunitet shqiptar, që të kemi kompetencat, por historia jo në shkruar nga pushtues të ndryshëm, ku hasen me falsifikime të shumta për historinë dhe origjinën e shqiptarëve. Zotri Shoshin, nga ana tjetër, ju bëni edhe punë në teren, a mund të na tregoni se sa është e pasur Kosova me monumente kulturore dhe a mund të na specifikoni disa prej tyre? Po tash si territor që është i vogël, mirë po që është në një pozitë gjeografike, në një region, Evropa juglindore, Ballkani, sigurisht që është e pasur për shkak të shtresave historike, si mas listës zyrtare të Ministrisë së Kulturës, lista përkohshme i ka mbi 1500 asete që janë të identifikuara edhe të futura në listën e përkohshme. Kryesisht janë trashëgimi arkitektonike dhe arkeologjike. Ne pak kemi ngecë të identifikojmë edhe këto trashëgimi shpirtërore, e cila ende nuk ka një listë dhe një regjistër të saj. Pra mund të themi që përkundër që jemi territori vogël, Kosova është shumë e pasur me asete, pra me trashëgimi kulturore. Problemi vetëm është se ato nuk janë aq mirë të mbrojtura dhe aq më pak ato janë të promovuara, edhe aq më pak ato janë, si me thonë, nuk kanë qasje, janë të paqasshme, janë të mbyllura, shumica prej tyre janë të mbyllura për publikun. Pra nëse tash i veçojmë për shembull Ulpiana, një prej, si me thonë, lokalitete pothuajse më të rëndësishme në Kosovë, tash sfundi është bërë një punë, mirë po ende aty nuk ka njësi menaxhuese e cila kish me prit vizitor, kish me prit turistë. Ngjashëm me të janë edhe më keq janë shumica prej lokaliteteve të tjera të trashëgimisë kulturore në Kosovë. Pra në përgjithësi mungon, si me thonë, menaxhimi tyne edhe promovimi tyne për publikun, për vizitorët, për turist. Pse nuk ka arritur Kosova që të krijojë një sistem të menaxhimit të këtyre monumenteve në Kosovë, që ndoshta edhe do të sillnin zhvillim më të mirë ekonomik, ndoshta edhe për qytetet ku ato i përfaqësojnë? Nga përvoja ime që nga viti 2002 si zyrtar në Ministrinë e Kulturës, mund të them se Ministria e Kulturës deri me tani nuk ka hartuar një strategji të mirëfillt se si t'i qasur një monumentit të kulturës. Edhe pse kemi startuar me strategji për trashëgimi kulturor prej vitit 2003, pastaj vitit 2005, pothuajse gati çdo 2-3 vite është rishikuar strategjia për monumentet e kulturës, prap do të nuk është kap koncepti shkencor i trajtimit të monumenteve të kulturës. E ceku edhe kolegu të thotë se ne për tash punojmë me një listë të trashëgimisë kulturore në mbrojtjet e përkohshme që të i kalon 1500 monumente, mund të them me kompetencë të plotë si ekspert, do thotë se këto objekte që kanë hyrë në mbrojtjet e përkohshme, mbi 70% prej tyre nuk e plotësojnë asnjë kriter për të vlerësuar si monumentet e kulturës. Do të janë hyrë objekte, do thotë arkitektonike, që nuk kanë asnjë vlerë kulturore dhe shumica për fat të keq e projekteve shkon në restaurimin e këtyre objekteve ku përfitojnë individ të ndryshëm, përfitojnë grupe të ndryshme dhe mbesin anas që tha monumentet të cilat mund të prezantojnë kulturën dhe historinë tonë. Si do të mund të bëj një zgjidhje e mirëfillt sa i përket menaxhimit? Mbase ju vazhdimisht jeni edhe në teren dhe i shihni përsa afërmi, cila do të ishte një zgjidhje konkrete
për të arritur një menaxhim? Fillimisht, unë mendoj që trashëgimia duhet komplet paradigma mbi trashëgimin të ndroj. Trashëgimia nuk është barë e shoqënisë e cila thith, si me thonë, buxhet dhe nuk gjeneron. Trashëgimia është burim i zhvillimit të shoqënisë. Në çdo vend normal të botës, trashëgimia gjeneron të hyra ekonomike, gjeneron vende pune, dhe unë mendoj që këtu është piknisja, derisa politikbërja nuk e sheh për këtij kandi trashëgimin, atëherë kjo ka me gjithmonë një barë, edhe gjithmonë e keme derdhë fonde nga taksapaguesit tonë dhe impakti i tyre do të jetë shumë i vogël. Pra, duhet të ndroj qasja ndaj trashëgimisë, duhet shihet si burim për zhvillim ekonomik. Në atë moment, jo vetëm restaurimi, por duhet fokusohemi edhe në menaxhim të tyre, duhet krijojmë ekipe menaxhuese për lokalitetet, duhet trajnojmë guida profesionale, duhet krijojmë, si me thonë, përmbajtje e cila i pret vizitorët, duhet krijojmë kande për fëmijë, duhet krijojmë kande për të rritun, duhet krijojmë publikime informative. Pra, me një fjalë, duhet krijohet një përmbajtje komplet e cila e tërheq një vizitor. Ne sot, Kosovë, nëse mendojmë me dalë dikun, si me thonë, kur kem kohë të lirë, ne nuk kemi ku të shkojmë për këto lokalitete. Shi Muzeu i Kosovës në qendër të Prishtinës është i mbyllur. Lokalitetet tjera janë të mbyllura. Ne detyrohemi të shkojmë për qendra tregtare, në vend që ne të shkojmë për vende, si me thonë, historike, edhe ku fëmijët tanë mësojnë për kulturën e vetë, mësojnë për vendin e vetë. E shoh sa është problematike sot kur unë flas me fëmijët e mi, që shpjegoj për vendin e vetë, kur ata nuk kanë ku të marrin informacione kështu konkrete. Edhe në ato qendra të cilat janë funksionale, të paktën me aq sa kemi parë, nuk ka qoftë edhe një ciceron i cili do të njoftonte vizitorët me rëndësinë e atij vendi. Po, mungesa e ciceronëve e ka përcjell këtë etapë 2 dekada dhe në Muzeun e Kosovës, pak a shumë dikun në Muzeun etnologjik ka pas disa etnologë që kanë mujtë të shpjegojnë disa nga tradita e jonë popullore, mirë, po si që ceku edhe kolego, në shumë objekte, si që është edhe Ulpiana, është Artana dhe shumë objekte tjera, nuk ka ndonjë sinjalizim, nuk ka ndonjë qasje, do thotë, ku mund vizitorit të orientohet, të marrë të dhana, nuk ka guida. Ajo që është më e keqja, në këtë fushë mungojnë revistat shkencore. Ne ma shumë do të isha qasë në këtë problematikë, do thotë se duke pa trashëgimin kulturore si fushë të rëndësishme të identitetit kombëtar, thjesht si tapinë e Kosovës, ne nuk kemi mund, do thotë që të lejojmë që 2 dekada të kalojë dhe të mos kemi një revistë shkencore qoftë ose një institut qendror me një staf komplet profesional shkencor. Mund të them që revista që ka dalë gjatë viteve të fundit, viteve 90 të shekullit të kaluar edhe gjatë viteve të 80 përse është themelu instituti. Ato revista janë edhe bazë ku i qasën studiusit tanë, do thotë për ta studiuar një monument kulture. Kemi nxjerrë një revistë pas lufte, një revistë dikon vitin 2007-2008, një revistë ka dalë do të me gabime lektorim që është tërhiq nga shpërndarja dhe në këtë drejtim nuk punohet fare. Unë mendoj që këtu qalon problemi kryesor, duhet të kuptu se trashëgimia kulturore është sektor shumë i rëndësishëm shkencor për rëndësinë e shtetësisë e Kosovës dhe identitetin e popullit tonë. Ne kemi një kronik të përgatitur nga gazetarja jonë, Teuta Mujaj, do të shohim kronikën bashkë dhe pastaj rikthehemi në studio me mysafirët dhe bisedën. Shkolla e muzikës në Gjilan është një ndër monumentet më të veçanta të qytetit. Objekti është ndërtuar në vitin 1887 nga Mustaf Pasha dhe kishte shërbyer për banem. Ndërsa sot është në pronësi të komunës dhe kryen funksionin e shkollës së muzikës. Kjo është një shtëpi private një familjes, o klapi e quajtur, është ndërtu mendohet dikun rreth vitit 1887. Dhe pas dyndjes së asaj familje në Turqi, kjo ka mbetë në mbrojtje të komunës, në përkujdesje të komunës. Fillimisht ka qenë objekti një shkolle fillore,
Masanej prej dikon rreth para 30 viteve ne e shfrytëzojmë si shkollë të muzikës. Rëndësia e saj në shikim të parë është atraktive, sepse është njëra ndër objektet e pakta të cilat kanë arritur të ruhen në qytetin tonë, fatkeqësisht krahas objektet të muzeut dhe disa shtëpive tjera private. Sidomos pjesa e jashtme e këtij objekti zgjon interesim për kalimtarët e rastit, por edhe shërben si një dëshmi për një të kaluar tonën të pasur arkitektonike. Ndërtesa veçohet nga punimi i drurit. Muret janë të punuara prej tullave të pjekura të lidhura me llaç. Qasja në objekt realizohet nëpërmjet shkallëve. Fasada ballore karakterizohet me dekorime rreth dritareve ku dallohen format gjysmëarkore në pjesën e sipërme. Prej kohës së ndërtimit, sa ka arritur shkolla ta ruajë origjinalitetin e vet? Në përgjithësi ne gjithmonë jemi mundu, duke ditë vlerën e këtij objekti të vjetër, gjatë vjetër, jemi mundu të përkujdesim, edhe pse tu kemi një dyndje shumë të madhe të nxënësve, dikon rreth 600 nxënës hyjnë edhe dalin çdo ditë. Mirë po me një kujdes të jashtëzakonshëm kemi arritë që ato të cilat mendojmë se janë thelbësore për këtë objekt të i ruajmë. A janë të mjaftueshme veglat muzikore duke krahasuar numrin e madh të nxënësve të cilët vijnë këtu? Shkolla jonë është, siç e thash më herët, e ngarkuar me shumë me nxënës. Kemi shumë drejtime, instrumente, interesimi është i jashtëzakonshëm, i vazhdueshëm për nxënës. Kjo shkollë është shumë e vogël, kjo shkollë shtëpike, quaj kështu, është shumë e vogël për me i plotësu gjitha nevojat cilat kërkojnë këta nxënës, sidomos sa i përket izolimit, klasëve, e mos flas pasandej për instrumentet të cilat janë shumë të vjetra, të dëmtuara. Ne vazhdimisht kemi përpjekje për plotësim të instrumenteve, pjesërisht kemi pas për krahje, por shpresojmë që në një të ardhme të afërt, duke marrë parasysh se jemi në proces të ndërtimit të objektit të ri, do të kemi një përgjigje pozitive edhe nga të gjitha instancat tjera. Sa keni staf të mjaftueshëm krahasuar me numrin e madh të nxënësve të cilët vijnë këtu? Stafi jonë përgjithësi është staf i ri, me thonë kështu, sepse shkolla jonë në veprimtarinë e saj prej 36 viteve tash ka kriju vazhdimisht mësimdhënës jo vetëm për këtë shkollë, por edhe për këtë rajonin, dhe mendoj që aty edhe ka realizu misionin e saj. Përgjithsisht janë profesor të rinj, instrumentist, të cilët kanë qenë më herët në këto banka të kësaj shkolle, do të thotë janë rezultati kësaj shkolle dhe ne mburremi me ta sepse ata kanë arritur që të ngritin lart kulturën muzikore jo vetëm këtu në shkollë, po edhe siç e thash më herët në Gjilan, po edhe në rajonin tonë. Florim Fanaj është njëri ndër mësimdhënësit e kësaj shkolle, i cili flet për punën dhe përvojën që ka me nxënësit. Nuk është lehtë, për mësuar instrument duhet shumë kohë. Për atë arsye edhe është bërë ky sistem që të fillohet që nga mosha e re. Domethënë, menjëherë si të fillojnë në shkollën fillore nxënësit, në klasën e dytë, vetëm regjistrohen në klasë të parë në shkollë të muzikës, për shkak se për me mësuar instrument duhet shumë vite. Në këtë shkollë mësojnë nxënës të muzikës, të cilët janë të moshave të ndryshme. Jam kitarist, jam që 4 vite në këtë shkollë dhe shpresoj që të bëhem një gitarist i mirë. Në vitin 2002 ndërtesa është dëmtuar nga tërmeti, po ashtu për shkak të vjetërsisë në vitin 2011 objekti është restauruar. Është renovu dhe ka marrë një pamje pak më të re, po në përgjithësi ka arritur të ruhet ajo thelbësorja që ka qenë më herët sa i përket pamjes së jashtme. Siç e thash, edhe pamjes së brendshme në disa detaje. Shkolla e muzikës në Gjilan ka vlera historike dhe arkitektonike. Objekti mësimor paraqet një shembull të ndërtesave publike të ndërtuara në fund të shekullit të 19 në Gjilan. Kronikën e përgatitur nga gazetarja Jonte Utamujaj, e cila solli shkollën e muzikës në Gjilan, e cila pjesërisht ka ruajtur origjinalitetin Zotrin Amani.
Kemi objekte të tilla në Kosovë të cilat janë restauruar, mirë po kanë ruajtur pjesë të originalitetit? Në disa qytetet e Kosovës ekzistojnë disa objekte të periudhave të dekadave të fundit të shekullit 19. Kemi disa objekte në Mitrovic, në Prishtinë, po ashtu është objekti i Muzeut të Kosovës. Gjashëm ka qenë me të njëjtën arkitekturë dhe hajati i xhamisë së Gurit, për të cilën do të flasim që pa drejtësisht do të jashtë ligjit është rënuar. Po ashtu edhe kjo shkollë në Gjilan është të njëjtës periudhë, është me rëndësi të dihet se një stil arkitektonik që është zbatuar në shumë qytete, ka qenë me ndikim perëndimor. Kjo është shumë e rëndësishme për neve të di. Sa i përket vlerave monumentale, personalisht unë jam për zbatimin e kritereve më rigoroze për ta emëruar një objekt si monument kulture. Çfarë kritere do të ekzistojnë disa kritere gjinore, kriteri historik, arkitektonik, autenticitetit, kriteri i shpërndarjes hapësinore, kritere për shembull që janë disa 70 kritere bazë për ta vendosur një objekt, do të thotë në mbrojtje të shtetit si monument kulture. Ajo që ndodh në Kosovë, unë mendoj se është një ngatrim nga ekspertë të shumë që ngatrojnë objektin me vlera kulturore dhe vlera monumentale. Nuk do të them për shembull se një ekspert nuk duhet mirët me objekte që kanë vlera kulturore për çështje studimore, siç është rasti për shembull në Institutin Kohën që punoj ka 4 vite që bëjmë përnjojën terren të brezit verilindor të Kosovës dhe kemi nxjerrë mjaft shumë objekte arkitektonike ku kemi bërë studimin e banesës, do thotë popullore në shekullin e 19 dhe shekullin 20. Për fat të mirë do të kemi nxanë hapin e fundit në një trevë shumë të rëndësishme të pastudiuar më herët. Edhe të rasti konkret, unë shoh disa elemente të fasadave dhe të tavani, mirë po si shihet brenda nuk plotson kushte. Duhet jemi shumë të përpjekur në këtë fushë, mos çojmë buxhetin në objekte dhe të lëmë për shembull të na shkatrohen objektet me vlera të rëndësishme kulturore, siç kemi do thotë disa që veçohen për shembull Artana, Olpiana, kemi Soçanicën, kemi Vendenisin dhe kemi shumë fortifikime që janë të rrezikuara sot nga gërmimet klandestine. Në Gjilan ekziston një shtëpi tjetër private, shtëpia e Zeki Bejtullahit që nuk është larg nga kjo shtëpi, ka një tavan të shkëlqyshëm dhe unë jam i mendimit për shembull që edhe tavani i kësaj ndërtese, kësaj shkolle dhe tavani i Zeki Bejtullahit të mirën në mbrojtje, të ruhen për aq sa mundën, do të zgjatet jeta, mirë, po si objekte asnjë në as tjetër nuk kisha preferuar që të hyjnë në listën e monumenteve. Të mos flasim se në listën e monumenteve që cekon më herët ekzistojnë objekte që të paktën asnjë kriter se plotësojnë për të qenë monument kulture. Po, zotri Shoshe, pam kronikën nga gazetarja e Utmuja e cila solli shkollën e muzikës në Gjilan, kishte ruajtur pjesërisht originalitetin. Kemi objekte të tilla në Kosovë, të cilat edhe pas restaurimit kanë ruajtur pjesë të originalitetit? Ka vende që ka pas intervenime ma me kualitet, po ka edhe intervenime të cilat nuk kanë pas kujdes edhe një farë mënyrë kanë dëmtuar integritetin edhe autenticitetin. Ky rast për shembull po është Brendia kishte intervenime që ishin më të ashpra, po ekziston një farë kontradikte e madhe mes ekspertëve edhe qytetarëve, jo shumë Kosovë sa ekziston në vendet perëndimore. Sot shpesh është komuniteti, pavarësisht që ndërtesa ndoshta nuk ka vlera cilat një ekspert kish mujt me identifiku edhe me i bazu me shkencë, po komuniteti shpesh vendos për shkak të një memorie kolektive që ka një lidhje shpirtënore që mund ta ketë me një ndërtesë ose një lokalitet caktuar. Shpesh është komuniteti që vendos, pavarësisht që ndërtesa ndoshta nuk ka vlera të caktuara arkitektonike ose nuk i plotëson kriteret sipas ekspertizës, shpesh është komuniteti që me peticione vendos që ajo ndërtesë të qëndrojë ashtu siç është për shkak të asaj që quhet memorie kolektive, e që është një farë lidhje shpirtënore mes të ndërtesës edhe komunitetit. Rasti konkret është kinemaja Lombardi në Prizren. Nëse ne analizojmë për nga vlerat, ndërtesa është një ndërtesë shumë e thjeshtë, ndërtuar mas luftës dytë botërore, mirë po ka dikon 8.000-9.000 vetë kanë nënshkruar një peticion në mbrojtje të asaj ndërtese, sepse gjithë ata kanë atë, si me thonat, memorien e kinemas edhe kanë kujtimet e veta që lidhen me kineman Prizren. Pra,
Tash është, si me thonë, është gjithmonë roli i ekspertit kufizohet shumë në definim të vlerave, po jo në vendosës se një ndërtesa duhet futet listën e monumenteve. Shumë është roli komunitetit, thash për ato arsye që nuk shihen, po që është e relacioni shpirtnor që mund të ketë me një ndërtesë caktuar. Nëse bën të isha ndërlidh pak me bisedën e kolegut. Kriteret për vënie mbrojtje të monumenteve të kulturë janë kritere shkencore të rregulluara dhe hartuara me norma ndërkombëtare. Nuk diun në Kosovë se sa përfillet komuniteti. Duhet ta kuptojmë një herë për gjithmonë se ekzistojnë objekte me vlera lokale. Nëse një komunitet me vlera lokale, për shembull në një qytet të caktuar, ka nostalgji për një objekt të caktuar, mund ta merr, po ne po flasim për vlera monumentale, për vlera bazë ku mbështetet identiteti, autoktonia e kësaj popullate. Do të këto janë gabime fatale do të që bëhen në qytetet e Kosovës, sidomos të marrim Prishtinën për shembull, në Prishtinë janë dikon afër 200 shtëpi të vjetra që janë regjistruar si objekte në mbrojtje të përkohshme që vetëm mbahen do të pengesa e zhvillimit urban të qyteteve në rastin konkret të Prishtinës. Ta shtohet një pyetje logjike. Ku ishin ata ekspertë gjatë hartimit e planit urbanistik të një lagje? Për më marrim lagjen Dodona, për shembull. Nëse lagja Dodona ka kalu, në planin urbanistik është para pa ndërtimi lart, atëherë është dashur me kohë të shqyrtohen këto probleme. Jo tash të gjendet atje një gërmall, të gjendet atje ndonjë port, një dere, të gjendet ndonjë çati para 3-40 vjet ose 50 viteve, të mirë tash si monument kulture, të bëhen komisione të ndryshme, të hartohet ai dokumentacion, të hartohet ai projekte, të harxhohen për një takim, do të punë që bëjnë ekspertët shkojnë afër 2000 euro dhe nuk i kemi 2000 euro për një revistë. Ose unë veproj me ekipin tim, për shembull, bëj punë një vjeçare me 6.000 euro veti 5-6 për teren. Tash duhet mendu logjikisht se ku është efekti i punës që e bën ministria apo ku e bën për shembull grupi aty në ekspertëve. Unë apeloj që një herë për gjithmonë, kam bërë vrejtje dhe kur është hartuar lista e parë në vitin 2012, që ministri Ashum, që s'mund flas paraprakisht, thotë se duhet pa punën e tij, që urgjent të anulloj listën për mbrojtje të monumenteve të kulturës, në mbrojtje të përkohshme. Ne e dim shumë mirë që me ligjin për trashëgimi kulturore një objekt në mbrojtje të përkohshme mund të qëndrojë një vit. Brenda një viti duhet të mirët mendimi i ekspertëve të caktohen vlerat, e objektit për të futur monument kulture. Edhe një herë po them, stafi teknik duhet të frenoj veten në çështjen e monumentet të kulturës. Kemi të bëjmë me identitet kombëtar, kemi të bëjmë me historinë e Kosovës dhe kemi të bëjmë me monumente që dita ditës shkatërrohet, kemi të bëjmë me monumente dhe lokalitete arkeologjike që humbim dita ditës. Nuk është e vërtetë që nuk ka ekspert në Kosovë. Unë jam njëri ndër 3 doktor të parë të trashëgimisë dhe arkeologjisë që kemi doktoruar në Universitetin e Tiranës, Universitetin publik e kam fjalën, ku kemi qenë të 3 studentë të Emin Rizës, dihet ekspert i njohur ndërkombëtar për trashëgimi kulturore. Kemi pas në derën të kemi në komision Aleksandr Meksin, Walter Shtyllën, dhe të nallë Hesh Lorenz Bejko, Iris Pojani, që i përshëndes shumë, do thot ekspert eminent të kësaj fushë, dhe për fat të keq, do thot unë jam mbrana institucioneve që 2 vite kolegët e mi nuk kanë qasje në institucione as në këtë fushë. Do të nuk ju lejohet qasja, do të shtohet pyetja, si është e mundshme që të udhëhiqet do trashëgimia kulturore dhe institucionet me staf teknik, me staf që nuk din me shekujt punojnë dhe shekujt me 15-16, që nuk kanë bazën e histori. Trashëgimia është e kaluar, një herë për gjithmonë duhet ta dim, do thotë se njerëzit që kyçin në trashëgimi kulturore duhet të kenë së pari bazë solide në trashëgimi dhe historinë e identitetit kombëtar, duhet sidomos, do thotë është shumë e rëndësishme periudhat prej parahistorisë, mos ketë do thotë zbrasi në përcaktimin e periudhave kohore, e veçanërisht do thotë çdo ekspert duhet të ketë njohuri historike në shekullin e 18-19, sidomos shekullin e 19 kur kemi falsifikimin e historiografisë së Ballkanit dhe përvetësimin e monumenteve të kulturës nga. Dhe kjo ka ndodhur gjatë kësaj periudhe. Kjo ka ndodhur gjatë kësaj periudhe. Do thotë unë që veproj në terren përveç që gjurmojmë monumentet e kulturës, regjistrojmë toponime të ndryshme, objektet e kultit, objektet e banimit, marrim edhe gjenealogjitë e familjeve. Për shembull, rrallë që del ndonjë familje në Kosovë kam në viset rurale që shkon deri te brezi 7 apo 8, shumë rrallë 2-3 si kemi gjetë te brezi 9 që din do ta shpjegojnë origjinën e tyre.
Do të faktikisht ne dalim një populatë krishterë e asimiluar në shekullin e 19, që ne nuk i shpjegojmë populatës dhe vazhdimisht hasim në terren ku thuhet për shembull se jemi të ardhur nga malet e Shqipërisë, jemi të ardhur nga Sanxhaku i Nishit dhe zakonisht shpjegohet se ishin 3 vllazën, kishin ardhur një në Rardugaxhinit, një ka Drenisa, një ka dalë te Llapi apo Gallapi, për shembull këtë pjesën e skajshme, që duhet ta dimë se është platformë e shekullit 19, platformë panslaviste, do thotë që është imponu përmes klerekëve te popullata jonë. Do të vazhdimisht ne duhet ta vëdësojmë popullatën, duhet kemi programe arsimore dhe revista shkencore. Në këtë çështje do thotë këtu ministria nuk ka pas mbështetjet as të një reviste, bën disa takime, po thon të kota, disa komisione të kota, disa mund të quaj forume për shembull që i bën ose mbledhje të konferenca shkencore që i ka bën, nuk na ka ftuar asnjërin prej 3-ve që kemi qenë në doktor shkence, bën me staf teknik, disa borde politike që aprovojnë projekte të paarsyeshme do thotë që fare nuk duhet ta shqyrtuar ato duhet automatikisht të gjuhen në sport. Do thotë jo që të shqyrtohen, jo që të merren parasysh. Dhe buxheti shkon për shembull, ju merrni me mend shkon te një xhami për shembull buxheti kryesor i Institutit për mbrojtjen e monumenteve. Te muralet e një xhamie për shembull që s'kan vlera monumentale. Le të më thotë dikush mund si ekspert në Kosovë që aty xhamia e Xhilanit pikturat e saj pas kanë vlera monumentale. S'është e vërtetë. Do datë që shkon buxheti kryesor. Anë veproj do në teren vetë 4-5 në përthera në përmale me 4-5.000 euro. Unë po ju them do thotë se vetëm këtë vit kam zbulimin e një kalaje të shkëlqyeshme me kolegët e mi me Emin Sallahun, do të në fshatin Majavc. Do të që është një kala e tipit urban, nuk është e tipit për shembull ushtarak. Ka përmasa mjaft e mëdha. Kemi regjistruar mjaft shumë monumente, kemi marrë thesare të çmueshme nga popullata, popullatën e kemi të shkëlqyeshme, do të bashkëpunojmë me ne. Mirë po, ne nuk kemi gjetë çështje do të thotë që të shkojë popullatës, që të shkojë me programe, nuk kemi në institucione shkencore, arsimore, nuk kemi do të thotë asnjë plan program, do thotë shkollor që vëdësojmë popullatën për identitetin dhe autoktoninë e kësaj popullate. Zotëri Shoshi, në anën tjetër, në disa qytete të Kosovës, në baza individuale, ka shtëpi të cilat i takojnë kohrave të ndryshme dhe shquhen si monumente. Sa po arrin ata individ që t'i ruajnë në mënyrë individuale? Çështja është që secili qytet, sipas një praktike që kemi pa në vende të tjera, ka të drejtë me identifikuar një farë pjesë të vet më të vjetër, e cila jo domosdoshmërisht ka monumentale, kushtimisht thëmë, që veçohen mirë po si tansi, ajo krijon një farë, si me thonë, e tregon një farë historie vetë qytetit. Edhe Prishtina, në mendoj, edhe Prizreni, edhe qytetet tjera kanë të drejtë ta definojnë një zonë historike, po nëse ajo zonë historike definohet, atëherë duhet ketë, si me thonë, udhëzues se si ajo të zhvillohet. Ato që janë ndërtesa të evidentume që i takojnë një kohë caktuar, ato duhet ruhen, edhe mandej edhe ndërtesat e reja që eventualisht do të ndërtoheshin me leje, duhet i përshtaten një farë arkitekture popullore që ajo zonë që në si me thonë me konventën ndërkombëtare quhet ne ligj që kemi një nocion pa kuptim fush arkitekturës, diçka është ndjeq mirë, po në terminologjinë ndërkombëtare quhet site ose sit. Shqipëria kanë definuar me sit, që është një tërësi më e madhe urbane me elemente të vogla, po si tansi ajo mund të kategorizohet, domethënë si zonë e mbrojtur. Edhe Prishtina, edhe Dodona ish dashur me qenë ashtu, po fatkeqësisht tu ka ndodhur që është definuar një herë, mirë po nuk ka pas kritere për mbrojtje, dhe tash bëni një farë lloj mishmashi, dikon ki ndërtesa shumë të larta, dikon ki një ishull, një shtëpi ashtu izoluar me krejt, edhe pajtona me paraforcin që në këtë mënyrë, edhe ato ta vlera që mund t'i ketë një shtëpi, nuk i duken për shkak ndërtimeve tjera pa kriter, shumë njërë stihike, edhe që i prishin vlerën. Unë mendoj që Prishtina do ta kishte merituar të ketë, si me thonë, zonën e vetë historike, ta ketë tregimin e vetë që nga krijimi e deri sot ku është. Fatkeqësisht nuk e ka. Gjakova deri diku e ka, dhe pse aty mund të kontestojmë pak mënyrën se si janë
rikonstru qarshia vjetër mas luft, është një rikonstruim komplet, i pa bazum shumë në dokumentacion historik, shumë është përdor materiale moderne. Prizreni ka të definume mirë, po kemi marrë informacione ta shkollët fundit sa ka pas shkatrime të përditshme, po unë mendoj që është e lidhshme edhe pavarësisht që po them pajtona me juve që ndërtesat caktuar nuk kanë ndonjë vlerë, po si tanësi ato i çdosh me mbrojtë edhe ato edhe mbrohen edhe sipas parimeve ndërkombëtare dhe UNESCO i promovon për shembull sitet. Edhe Shqipëria i ka disa, i ka Gjirokasin, e ka... Mendoni njëjtë që industria e ndërtimit me një farë forme ka ndikuar në transformimin e zonave historike? Tash, nëse më lejohet, flasë të thotë, kam pas fatin që t'jem teknikë i ndërtimit në Prishtinë, do të kryj shkollën e mesme teknikë i ndërtimit me plan program vjetër, do të 4 vjeçar në vitet 70. E një Prishtinën mjaft mirë, do të dhe në atë periudhë kohore kemi bërë praktikë feriale në objekte në ndërtimin në shumë lagjeve të Prishtinës, në objektin e parë në Dardani, pastaj në objektin ku është qeveria e Kosovës në Hotel Grand dhe shumë objekte tjera, kështu që mbaj mend edhe qarshinë e mbulume të qytetit, mos flas për lagjen poshtë atje dhe lagjen Dodona. Sa i përket gjendjes ku jemi sot, po flas për Prishtinën, njëkohësisht unë pajtohem me Salin për shembull, në lagjen Dodona është hartu, tash plani urbanistik, do thotë plani rregullativ para ndërtim të lartë. Ne atje kemi një objekt, shtëpia Hynilerve, që ruan disa vlera arkitektonike dhe ka qenë mbrojtje të shtetit. Tash duhet pyetja se çka do të bëjmë me një objekt të vetëm në një zonë, do thotë ku parashihet Rokaçi deri në 8 kat nëma, apo sa është para pa në atë lagje. Faktikisht edhe në kriteret edhe në rastet e tilla sakrifikohet një monument kulture. Do të pronarin, për mendimin tim, duhet liru pronarin shtëpinë e Hynilerve. Në Prishtinë mund të ruajmë 4 shtëpi qytetare, mendoj objekti ku është Instituti për mbrojtjen e monumenteve të kulturës, ku është Muzeu Etnologjik Imazhi, objekti ku është Akademia Shkencave që ka qenë, dhe kjo e Hynilerve prapë i mendimit për shembull që duhet bëhet një zgjedhje për pronarin. Sa i përket zonës historike të Prizrenit. Këto pak monumente që ekzistojnë kanë hyrë në mbrojtje në vitin 1967, si tërësi për shembull Xhamia e Gurit, Shadrvani, objekti i muzeut, Xhamia e Mesme Jasar Pasës dhe Xhamia e Madhe. Tash, nëse flasim për sa jemi në atë kujdesshëm gjatë rrugës dhe konservimit, mund të them që ne më shumë i shkatrojmë monumentet e kulturës dhe vlerat kulturore se sa që i mbrojmë. Bëjmë shpenzime marramendse, bëjmë një marrëveshje mes pushtetit lokal dhe qendror, që fajt mos mbetet as ne as ne dhe shkatrojmë do të vlerat kulturore. Të marrim shembull Xhaminë e Gurit, ku është shkatruar hajati i xhamisë, duke mos përfill kriteret shkencore të konservimit, ndër kriteret kryesore është që asnjë shtresë historike nuk guxon të rënohet. Dhe hajati i xhamisë do të ka qenë një njëjtë stil arkitektonik me objektin e Muzeut të Kosovës. Këndvështrimi i arkitektit austriak ka qenë do të nga sheshi i përmendore së Vllaznim Bashkimit, ku rruga ka ardhur, rruga ishte do thotë jo në as ka qenë, tash si quhet UÇK-s, do thotë, që ka ardhur do thotë nga ai këndvështrim, ai objekt që është përputh fasada e hajatit të xhamisë me objektin e muzeut. Dhe për mendimin tim, do thotë, ajo fasadë është dashur të ruhet, është dashur me të njëjtin ngjyrë dhe është dashur të kthehet rruga. Ne e dim për shembull se mund të thotë dikush që sot në Prishtinë ka nostalgji për objektin si monumenti i Vllaznim Bashkimit që është ndërtuar më njëherë pas luftës së dytë botërore, ku janë bërë mitingje të shumta, do thotë është prish qarshia vjetër për të bërë mitingje antipopullore kundër kulturës dhe vlerave shqiptare. E kemi rastin për shembull të Unionit. Edhe rasti i Unionit nuk ka qenë objekt në mbrojtje të shtetit deri në vitet 90. Po. Nuk ishte dot në listën e objekteve për mbrojtje nga shteti deri në vitet 90. Në mbrojtje të shtetit ka hyrë në vitin 1996. 1996. Pra, me ardhin e ndërkombëtarëve dhe të UNMIK-ut mund ta faqësojmë askën, do thotë se ata do thotë nuk kanë njoft monumentet që kanë hyrë në mbrojtje të shtetit gjatë masave të dhënshme, pra gjatë dekadës së fundit të shekullit të kaluar. Faktikisht kemi pas 425 monumente në mbrojtje të shtetit dhe për çudi në vitin 2003 do thotë është inicuar Unioni si monument kulture dhe ka gjatë deri në vitin 2012, thuaj se ka qenë objekti kryesor që ka trajtuar Ministria e Kulturës.
Nuk ka ndonjë vlerë. Konservimi është bërë kundër çdo norme të konservimit dhe restaurimit, e dimë të gjithë. Thotë nuk ka ruajtur vlerat autentike të monumentit. Nuk ruhen për shembull simbolet e kultit. Unë kam vrejtje edhe te xhamia Jashar Pashës. Hiqet për shembull si ylli 6 cepsh. Nuk është ruajtur as svastikat e xhamia madhe, për shembull është mbuluar me mërmer. Çka është më e dhimbshme kjo që po e tham për shembull se gjatë konservimit të xhamisë së madhe në vitin 2008, gjatë hapjes për konservimin e themeleve është gjetë një skelet që përputhet plotësisht me të dhënat historike për skeletin e Pjetër Bogdanit. Dhe sot ne nuk e dimë se ku gjinet ai skelet. Ose të marrim shembull të qeshmja për shembull që u zbulu para teatrit. Unë nuk di si mund dikush ta quajë monument kulture dhe ta konservojë ato kursrun asgjë. Po aplikohen? Nëse është zbulu qeshmja të teatri, janë zbulu gurë të varresave që dihet që ka qenë xhamia e Qarshis, ajo quhet xhamia e Qarshis, ndërsa kjo është quhet xhamia e Gurit. Nëse janë zbulu, do thotë gurë të varresave, atëherë pse nuk urojtën gurë të varresave të murosuna në qeshme? Dhe të shkruhet atje anglisht se në vitet 50 gjatë planit urbanistik të Prishtinës, në vitin 1953, plani që hartohet në Beograd nga arkitekti Patković, do thotë përveç rënimit të objektit të kultit si xhami, do thotë që ka qenë në qendër të qytetit, janë rënuar dhe varresat e shqiptarëve. Dhe të figurojë një fjali të paktën aty anglisht. Tas edhe nëse e shkruajmë një fjali të tillë nuk ka kuptim më. Edhe nëse i kthejmë ata gurë të varresa nuk ka kuptim më. Do të kemi qasje tërësisht jo profesionale në monumente. Apo arrijet që të bëhet konservimi dhe restaurimi sipas standardeve, zotëri Shoshi. Flasim përgjithësi në Kosovë. Absolutisht jo, unë e tham jo. Po tash varet për rastit, nëse mund të referohem raste konkrete, kisha mujtë me komentu, po në përgjithësi, unë pajtona me paraportin që ka të lashe në gjitha, si me thonë, nivellet e menaxhimit të trashëgimisë. Për shembull, ne për kaq vite mas lufte, ende nuk e kemi një sistem që e monitorojmë si është gjendja në terren, e identifikojmë cilat janë prioritetet e vërteta, nuk operojmë kështu me politika ad hoc, me preferenca të kujdo qoftë ministrit ose këshilltarëve ose kujdo tjetër. Sikur të kishin ndërtu një sistem, edhe praktika të regon që ka vende tjera kanë ndërtu, automatikisht ai pak buxhet që është, do të shkonte aty ku duhej. Për shembull, ne kemi bërë një hulumtim vitin e kaluar, i kemi hulumtu 925 ndërtesa që në listën e përkohshme, edhe kemi vrejt që dikun 20% prej tyre, afër 20% janë në gjendje tepër të keqe, gati para kolapsit, edhe si vjetash, po i monitorojmë fondet që Ministria i ka nda për trashëgimi, edhe shumë pak prej atyne fondeve shkojnë aty ku duhet, të mëjnë ato ndërtesa ku janë në gjendje të keqe. Ministria është e që ka hartuat listën e përkohshme, dhe Ministria, nëse për Ministrinë e listë e përkohshme, është, si me thonë, listë zyrtare, atëherë unë mendoj që fondet duhet të adresohen aty ku ka nevojë. Dhe me thonë, kemi një farë lloj shkëputje mes të terrenit, gjendjes në terren, edhe fondeve se si ndahen përmes vendimeve si sta paraforsi me bordë me. Si pasojë e çfarë është për kjo shkëputje? Është pasojë e një mungese, një, si me thonë, koordinimit vullneti për me koordinu gjanat. Unë ceka dhe më herët, është pasojë e mosdijes, mosqasjes profesionale në monumentet e kulturës. E ceka dhe më herët që gjithçka nuk është monument kulture. Po, fillimisht Ministria ka detyra e Ministrisë është të menaxhojë sistemin. Mandej, në momentin kur menaxhohet atëherë shumë prej detyrave kalojnë në ekspertizë, kalojnë ka aspekti profesional. Po na po flasim në aspekt të menaxhimit fillimisht. Nuk ka një sistem i cili, si me thonë, e shet tanësinë e trashëgimisë kulturore në Kosovë, edhe mandej në bazë të anësisë së gjendjes i delegon detyrat të institucionet përgjegjëse. Do të thonë, fillimisht ne kemi dështuar në aspektin e menaxhimit, e mandej kalojmë te aspekti. Mënyrat e menaxhimit dihet mirë, po dihen edhe kriteret bazë, janë kritere shkencore për marrjen mbrojtje. Janë kritere se si qaset për shembull konservimit, restaurimit. Ne kemi X raste. Mos të themi për shembull të na është bë praktik, vetë arkitektë dhe hartohen për shembull projekte të ndryshme që kushtojnë mjaft shumë, i kushtojnë shoqërisë vetëm objekti i xhamisë që është hartuar ka kushtuar 80.000 euro.
Dhe është për që di, unë e kom prezentu vetë këta dhe në Tiranë, për shembull rastin e kalase vështres. Vetëm projekt, për shembull, kom gjetë 4 fajla në institut 20 cm, do thot hartim grafik, me kompjuter, që ekspertet mamin e nësoj fushë dhe Minriza ka krytë dhe të gjithë, do thot kanë thonë, vetëm Kosovë ndodhë kjo, vërtet edhe unë po thonë, vetëm në Kosovë ndodhë kjo. Dhe çka ndodhë, do thot, jepen shumë para, ai projekt vjen dhe hudhet poshtë dhe kalon një projekt që ju, pastaj sa e diuni ju, pastaj keni bë konservimin e kalas. Do të shtohet pyetja, pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo kur ka ekspert që mund ta parandalojnë një gjatë të tillë? Dhe nuk shkojnë mjetet aty ku duhet, për shembull. Ose udhëhiqen objekte me vlera kapitale në Kosovë, shkon stafi teknik, për shembull, dhe ku mbetet kriteri, për shembull, që është kriteri estetik gjatë konservimit restaurimit, kriteri didaktik. Kush e shpjegon ato? Kush e shpjegon ato? E shpjegon njeriu që s'din, e shpjegon mirëmbajtësi i objektit? Ku mbetet kriteri historik, kriteri shkencor, kush e bën ato? Aspekti menaxhimit. Pikërisht, çdo është aspekti menaxhimit që ata nuk kanë çastin, nuk kanë vizion se si çasin një monumentit kulturës. Unë jam pjesë e Ministrisë së Kulturës, jam zyrtari i Ministrisë së Kulturës, e them me patkeq kundër atyre kolegëve. Ata duhet të shiqojnë se çka kanë bërë me këtë fushë deri tash. Duhet vazhdimisht do thotë të mendojnë se kanë dëmtuar shumë dhe të ndalen të kthehen në një qasje profesionale shkencore, të qasen një qasje krejtësisht tjetër, të ndrojnë strategjinë, të ndrojnë metodën e punës. Ne nuk kemi asnjë institut funksional në Kosovë. Nuk e kemi as muzeun e Kosovës, nuk e kemi as institutin për mbrojtje të monumenteve të kulturës. Unë sa kom qenë zyrtar në ministri, vazhdimisht na kanë këshilluar ndërkombëtarët. Nuk është e vërtetë që s'kemi pas këshilla, kemi pas këshilla. Dhe është ulë kriteri që instituti për mbrojtjen e monumenteve të kulturës dhe përgjithësi i institutit duhet të kenë minimum 3 doktor shkencë për të vepruar si institut. Mbasi jemi në minutat e fundit të kësaj bisede, do doja ta shtrojmë edhe çështjen e antarësimit në UNESCO, ishte edhe mbetet prioritet i kësaj fushë, ku kemi mbetur me këtë proces, çfarë duhet bërë sipas jush? Kjo është një sfidë. Ishte një, si më thonë, një mësim herën e kalume, u pa që ekzistojnë dy nivelet se si menaxhohet kjo punë. Është niveli i jashtëm ku gjithsesi shtetet mbeten të polarizuar për shkak të ndikimeve që si më thonë ekzistojnë Rusia një anë edhe ana tjetër, po unë mendoj që na duhet shumë, detyra jona është të fokusohemi brenda vendit, edhe ne të punojmë përditë në mbrojtjen e trashëgimisë, edhe ne ta mbrojmë trashëgiminë ashtu siç duhet, ajo është arritja më e madhe. UNESCO-ja do të vjen, po ne nuk duhet të dekurajohemi prej një dështimi që ishte më herët, po ne duhet ta mbrojmë, sepse trashëgimia është më e rëndësishme se sa antarësimi. Kur do që krijohen kushtet, ne do të antarësohemi, po nëse ne tash, si më thoni, i çojmë durt edhe trashëgimia shkon këto trendit si është, atëherë edhe antarësimi në UNESCO nuk ka ndaj kuptim nëse s'ka çka të mbrohet. Pra, ne duhet i kthejmë detyrave të shtëpisë, e kjo detyrat e shtëpisë në mas të madhe janë përgjegjësia e Ministrisë së Kulturës. Edhe atëherë mendoj që UNESCO-ja herë të vonë do të jetë me neve. Dhe çfarë të mira do të sillte antarësimi i Kosovës në UNESCO sa i përket Antarësimi i Kosovës në UNESCO është për të mirën e Kosovës është shumë pozitiv, sepse në momentin kur ne antarësohemi në OKB dhe në UNESCO, atëherë të gjitha objektet që janë në mbrojtje të UNESCO-s brenda territorit të Kosovës kalojnë në mbrojtje në kompetencën tonë. Ne dim për shembull se kemi disa objekte të kultit që kanë hyrë në mbrojtje të UNESCO si objekte të rrezikuara pas protestave të vitit 2004. Mirë po, për antarësim në UNESCO, mendoj që duhet përfillen procedurat. Ekzistojnë disa procedura, që duhet të zbatojmë. Unë pajtohem me Saliun që thotë s'parin e duhet t'i kryjmë detyrat tona, t'i konservojmë si duhet disa objekte, të prezentojmë si duhet. Asnjë objekt nuk e kemi si duhet do të prezentuar. Ne e pamë edhe kalane e Artanës lejuam për shembull që të vinë tjerë ta konservojnë. Kam pas rastin me Gjerakrajiskën kur e ka vizituar Kosovën. Ka qenë viti 2005-2006 aty dikun dhe kemi bërë vizitë kalane e Artanës. Në një moment ai më ndan edhe thotë sa kushton thotë një punëtor fizik, sa kushton ngelçeria dhe këta gur mund të palosen. Me po për fat e keq i palosit dikush tjetër sepse kostën shumë të shtrejtë e kërkonin ekspertët tonë. Unë po them vetëm për një
projekt, për një ide, për hartim letër, shkojnë me qindra mija euro dhe fatkeqësisht ne po humbim vazhdimisht ditës se nuk po kemi qasje serioze. Pastaj konzervimi që është bën halila, që është bën jashtë kritereve shkencore. Po s'flas për kalarën e Keqekodës, kalada ardane, teknike të emërimit, konzervohet me llaç cimentoj. Shumë do të meta tjera që vinë nga kjo fushë, pikërisht vinë nga ne, do të nga institucionet tona dhe nga ekspertet tonë, do të mbahen mbledhje të kota. Pra po them, s'kam asgjë kundër kolegëve të mi, mos mbajnë mbledhje të kota, mos të mashtrojnë opinionin se janë tërësisht do të gabim kanë qasjet e gabueshme në trashëgimi kulturore. Shpresojmë që në të ardhmen kjo qasje do të jetë korrekte kashi fushës. Unë ju falenderit shumë që ishit pjesë e emisionit Imazhi sot dhe biseduam bashkërisht për këtë temë. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu po e përmbyllim emisionin Imazhi për sot. Imazhi vjen sërish nesër në të njëjtën kohë. Mirëmbëjtje.